Qyteti Durrësit ka dhënë një kontribut shumë të madh në periudhën e luftës për qëndrimin e Kosovës, duke shërbyer si kryeore furnizimi të formacioneve luftarake që operonin në terren me luftëtarë të rinj, si nga vendi, ashtu edhe të atyre që vinin nga emigracioni. Luftëtarët e rinj priteshin në lokalin Drenica nga shtabi i mobilizimit, nga ku regjistroheshin dhe më pas, kur kishin bërë betimin ushtarak, niseshin me autobus drejt vijeve të frontit të luftës. Shumë prej këtyre luftëtarëve vinin nëpërmjet portit të Durrësit me tragete të linjeve nga Italia, ndërsa ka pasur edhe formacione që vinin me avion të posaçëm. Lidhur me kontributin e dhënë në lokalin Drenica, 5 pjesëtarë të familjeve mikprisë së Kapiti, që vunë në dispozicion lokalin e tyre, janë shpallur veteran luftëtarë të UÇK-së. Për ato vite plot tension dhe frymë patriotike, kur numri luftëtarëve nga Drenica që niseshin nga Kosova shkonte deri në 500 luftëtarë në ditë, si dhe për kontributin që dha kjo familje, flet një nga protagonistët Skënder Kapiti. Me fillimin e spastimit etnik të Kosovës, më herët para se të fillonte lufta e ushqisë shqiptare e Kosovës në bashkëveprim me NATO-n, në qendrën, në lokalin e vllajt ton Gani Kapiti Drenica, vinin të dëbuar, ku aty gjenin, si thush, ishte një pikë shpërndarje dhe akomodimi për ta. Por njëkohësisht aty bëj edhe takimi i tyre me të afërmit e tyre në Perëndim dhe vullnetarët që vinin nga Perëndimi për të shku në luftë në Kosovë. Por atributet e qendrës së mobilizimit i mori pas fillimit të bombardimit të NATO-s në 24 mars 1999 dhe në prill filloi të funksionojë si qendër e mobilizimit të vullnetarëve që vinin nga Perëndimi dhe diaspora. Kapiti sjell ndërmend dhe batalioni Atlantik, me të rinj kosovar të lindur të gjithë në Amerikë, që shkelin për herë të parë në adhes si luftëtar të lirisë dhe që shkuan direkt në operacionet luftarake duke realizuar me sukses operacionin Shigjeta. Ato vinin të organizuar, të uniformuar nga vendet e Europës Perëndimore, ku vlen të përmendim këtu batalionin Atlantiku që pati një bujë të madhe sepse ata erdhën me aeroplan direkt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me uniforma dhe me simbolet e UÇK-së, zbritën në Rinas, erdhën aty siç thotë komandanti zoti Snisyla Pim gotën e ujit dhe bën betimin dhe pastaj shkuam në front. Dhe këtij batalioni atribuohet edhe përpjekja, betejë me ushtrinë serbe dhe pastrimi i kufirit shqiptar nga ushtria serbe. Kapiti thotë se dhënia e titullit veterani UÇK-s për ta dhe pjesëtarët e tjerë të familjes së tij është një vlerësim dhe shfaqje e mirënjohjes për kontributin e tyre në këtë luftë.